Delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë ka zgjedhur një formë ndryshe për të festuar Ditën e Evropës. Në Parkun Kombëtar të Dajtit në kryeqytet u bën bashk ambasador të shteteve të ndryshme të Bashkimit Evropian. Të rinj vullnetar të kauzave properëndimore dhe u rrëfyen histori suksesi nga persona që kanë përfituar nga programet e Bashkimit Evropian në fusha të ndryshme, si turizmi dhe inovacioni. Ambasadori e Bashkimit Evropian në Shqipëri, Kristin Homan, tha se ditë si kjo tregojnë se Shqipëria ndohet dhe pranë Evropës, jo vetëm gjeografikisht, por edhe në parime. Megjithatë, pranoi se ka ende rrugë për të bërë në këtë drejtim. Welcome here to beautiful Dajti Mountain in Tirana. Është dita jo vetëm e qytetarëve europian, por edhe atyre të Shqipërisë, sepse edhe ju jeni Europë. Bashkimi Evropian u krijua si një bashkësi vlerash demokratike dhe virtytesh, dhe vendi juaj mund të kontribuojë në këtë drejtim. E rëndësishme është që të reflektosh për arritjet e vitit të fundit, të shohësh ku kemi arritur dhe çfarë mund të bëhet për të ardhmen. Ndaj dhe jemi këtu. Tre të rinj treguan historinë e tyre se si përfituan nga investimet e Bashkimit Evropian për të çuar në një tjetër stad biznesin apo idenë e tyre me një shtrirje gjithëpërfshirëse. Kërkuam nga projekti Challenge Fund të na mbështesë me trajnimet, e certifikimet e guidave dhe të kaptenëve. Na ndihmuan me rritje kapacitetesh. Ajo që kemi ndihmuar industrinë e midhjes në liçenin e Butrintit, u kemi dhënë një mesazh fermerëve që nga midhja mund të përfitosh jo vetëm duke shitur si produkt. Fermerët i ofruam duke ju dhënë programin e tyre, duke i thënë që rrushin që keni, prodhimet që keni, baktit që keni, serat që keni, prodhimet në i silin ne, se ne e kemi të garantuar shqitjen. Është një nisëm e trive të malësisë madhe, që me një kutë e ndërgjësimi i komunitetit sa do pak, që ata në një farënyrët me uari kujtu të rastas. Aktiviteti u përmbyll me një shëtitje me biçikletë në shtigjet e maleve.